Semi merborgj robet e Bora Zemanit. Semi Jaupaj dhe Bora Zemani janë mikesha të ngushta prej vitesh, madje Bora ishte një nga mbështetëset më të mëdha të Semit, kur kjo e fundit ishte pjesë e Big Brother VIP Albania. Tani këtu Semi shumë të sigurt nëse bën shumë tifë për Semin apo për Donaldin, por e keni parasysh që kur shoqit e ngushta ndajnë çdo gjë, madje edhe rrobat e trupit. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të njëjtën gjë bën dhe Semi me Borën, për shembull, këtë kropin gjurg. Ari Bora ka veshur një vit më parë, ndërsa Semi e ka veshur këtë vit në Sunny Hill.